Mirë se u gjej, zonja dhe zotëri, vëllezër dhe motra, demokratë dhe demokratë Kamzës, faleminderit për mikpritjen tuaj sot. Dhe më lejoni të shpreh kënaqësinë e madhe që ndodhe mesin tuaj, ndonse në ditë dhe javë të vështira për Kamzën dhe Shqipërinë, për demokratët dhe mbashkëshqiptarët. Dhe më lejoni me këtë rast ta nis me një falënderim nga zemra për gjithë secilin prej jush. Dhe për gjithë demokratët dhe demokratët e Kamzës dhe mbështetësit tanë për fushatën e jashtëzakonshme me cilën ngritët peshë zemrat e qytetarëve tuaj, me cilët marshuat përballë makinerisë më të poshtër të masakrës zgjedhore të 25 prillit dhe prapë se prapë nga kjo betejë dolët sikundër Kamzëra për herë ka dalë me ballin lart, me forcë, me kurajo, me moral dhe me numra të mëdhenj, me cilët dëshmuat edhe një herë se jeni dhe mbeteni njerëz fisnik, me shpirt fisnik, të gatshëm për herë për të mbrojtur vlerat elementare të shoqërisë të Shqipërisë, të kombit, të gatshëm për herë për demokracinë dhe për lirinë. Mirënjohje për ju, për familjet tuaja, për demokratët Anëmban Kamzës. Vlezë dhe motra, sot ndodhemi. Faleminderit. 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 Sot ndodhemi këtu në këtë takim, jo në rreth anat që unë do kisha dëshiruar të ndodheshim. Por kjo nuk ka të bëjë me shqiptarët, të cilët kësaj betaje që ju i prit me kurajën e zemrave tuaja, me pastëtinë e qëllimeve tona, me programin më të mirë, të hartuar nga ekipet më të zota në 30 vite, pluralizëm Partisë Demokratike, burim i zgjidhjeve për problemet që së bashku kemi prekur 4 vite me radhë, cep më cep të Kamzës e gjithë Shqipërisë. Një betejë pa barabartë që dinim që do të ishte pa barabartë prej fillimit e pavarësisht prej ligjit apo kodit zgjedhor, por për shkak të një masakre zgjedhore, i cili nuk është një tokë fjalësh do si do, por është katalogu i thyerjes së çdo rregulli të këtij shteti, është shprehja e rikthimit fikst 30 vjet më parë tek Partia Shtet dhe Shteti Parti, por akoma më keq i infuzuar, i bashkuar me bandat e krimit dhe paratë e korrupsionit e drogës. Vëllezër dhe motra, Kamza është mësuar me betejat pa barabarta. Ajo e ka zhvilluar ndër vite aftësinë për të përballur me një kundërshtar të egër, sepse Kamza është jo ndër të parat, por e para që e provoi, se Edi Rama nuk e njeh konceptin e kundërshtarit politik. Për të, çdo demokrate, çdo demokrat është armik. Dhe çdo kush që i mbështet demokratët dhe demokratët është armik. Ai ka shpallur luftë konceptit bazë të bashkëtesës demokratike, që është trajtimi kundërshtarit brenda rregullave të garës zgjedhore, brenda rregullave të përballjes politike. Dhe kjo luftë që i ka shpallur tash 8 vjet kulmoi me procesin e 25 prillit, i cili vetëm përfundoi me 25 prill. Po prej kohësh kishte vënë në lëvizje një makineri gjigande të dhunës, të terrorit, të shantazhit, të blerjes votave me të gjitha format dhe mënyrat, me para në dorë, me ndihmën sociale, me kempingun, me faturat e OSHE-s, me gjobat, me legalizimet për vota, me presionin e drejtë për drejtë ndajt punësuarve në sektorin publik, jo vetëm kaq, por edhe me terrorin mbi sektorin privat, pra me gjitha format dhe mënyrat njësoj si një regjim.
Ndaj, sot jemi të mbledhur këtu si njerëz me përgjegjësi politike dhe me vetdije politike. Këtu nuk jam për t'ju mbajtur fjalime dhe retorik, sepse ju nuk keni nevojë për fjalime dhe retorik. Gjithë secili prej jush mund vi këtu dhe ta thot fare qartë dhe fare shkurt problemin, krizën e madhe që ka sot Shqipëria. Gjithë secili prej jush mund dalë këtu e tregoj se çfarë ishte 25 prilli, jo dita, por procesi 25 prillit. Dhe gjithë secili prej jush disponon menqurin politike dhe ka përvojën përfshirë dhe të rinjtë, sprovën e përballjes politike për të kuptuar se kur themi regjim dhe masakrë zgjedhore, po konstatojmë diçka jashtëzakonisht të rëndë për vendin. Po konstatojmë se me 25 prill, Shqipëria është futur në grupin e vendeve ku nuk ka demokraci. Sepse demokraci do të thotë vullneti i shumicës përcakton parlamentin dhe qeverisjen. Demokraci nuk do të thotë që një pakicë që ka kapur shtetin dhe që ka vënë funksion të një grushti bandash dhe një grushti oligarkësh të tjetërsoj vullnetin e shumicës. Këtë ka bërë kjo pakicë me 25 prill. Dhe detyra jonë e parë dhe kryesore para shqiptarëve sot njësoj si në ditët e para të lindjes forcës tonë politike, nuk është thjesht dhe vetëm mundja elektorale kundështarit, por është beteja për demokraci. Me këtë vedi e kam ardhur para jush sot, duke kuptuar fare mirë që ndodhem para burrave dhe grave që nuk kanë nevojë për shpjegime të gjata se çfarë do të thotë betejë për demokraci. Kundështari ka përdorur gjitha mjetet për ta zgjësuar të vetmin institucion zgjedhjet e lira të ndeshme që qëndron të akoma si shpresë për ndryshim për shqiptarët. E pra, miqtë e mi, cila është detyra e Partisë Demokratike për ballë regjimeve? E kemi kryer këtë detyrë për para shqiptarëve në vitin 91-92. Ju e dini fare mirë se 91-shi solli zgjedhje pas 50 vitesh diktaturë, por nuk solli zgjedhje. Sot jemi në një të situatë. 2021-shi solli zgjedhje dhe një masakrë zgjedhore, por nuk solli zgjedhje. 91-shi nuk na uli në gjunjë, na bëri më të fortë, më të vetëdijshëm për të organizuar, për të vazhduar betejën për hir të Shqipërisë dhe për hir të shqiptarëve. As 2021-shi nuk na ka ulur në gjunjë. Përballë masakrës zgjedhore, ne kemi qëndruar fuqishëm. Njësoj si 91-shin besuam deri në çastin e fundit, se regjimi po merrte fund. Por në fakt, poshtërsitë dhe hilet çuan në këtë masakër dhe përmes kësaj masakre një diferencë që s'është asa gjysma e fletëve të pavleshme produkt i prerjes listave dhe i heqjes e emrave të kandidatëve nga listat, nga fletët e votimit. Nuk është asa gjysma, ose është e barabart me votat që mblodhi dhëndri dhe djali i një prej ortakve të Tiranës. Me këto mendon e Tirana se do të mbaj pushtetin? Me këto mendon se do t'i imponohet shqiptarve? Me këto mendon se do na ul kokën? Ju? Mua? Partisë Demokratike? A e di fare mirë që jo. Këtu jam pas një turi të gjatë nga jugu në veri, e që do të vazhdoj sigurisht edhe me takimet e tjera, i cili më ka dhënë një mundësi që t'jem prap pran jush, si qishim gjatë ditve të fushatës. Një fushat e jashtë zakonshme, sepse u bë nga njerëz të jashtë zakonshëm, u bë nga ju, u bë nga ne, demokratët. Dve dishëm se me kë kemi përballë dhe çfarë kemi përballë, ne zgjodhëm prap se prap rrugën e vlerave dhe dolëm përballë makinerisë së shtetit bërë njësh me partinë dhe partisë bërë njësh me shtetin dhe të përzirë me paratë ndyra të krimit të oligarkisë, zgjodhëm të dilim me njerëz të ndershëm krah,
me njerëz të kontributeve e të sakrificës historike në Partinë Demokratike, me intelektual dhe profesionist të sprovuar, të cilët kanë dhënë e japin një kontribut të jashtëzakonshëm në formësimin e vizionit dhe programit tonë. Sepse, vëllezër dhe motra, ne në asnjë moment gjatë kësaj fushate nuk hoqim dorë nga vlerat tona, nga ato që na diferencojnë prej ditës parë të lindjes me kundërshtarin ton historik. Ne jemi këtu gjithë bashku rreth tyre vlerave. Ne na bashkon gjithëve dëshira, vullneti, por dhe besimi dhe bindja se kjo parti politike e lindur nga lëvizja dhjetorit ka një mision dhe një përgjegjësi mbi supe të cilën nuk mund ta tjetërsoj asnjë moment. As momentet të mëdha të arritjeve tona të paarritshme nga kundërshtari, që nga rrëzimi i komunizmit, sjellja e demokracisë, futja e Shqipërisë në Këshillin e Evropës, futja e Shqipërisë në NATO, heqja e vizave dhe zhvillimi ekonomik i vendit, të gjitha me vulën, punën dhe djersën e demokratëve, aq më pak momentet e padrejtësive historike, të cilat shumë prej jush themelues, nderuar e qendrestar të Partisë Demokratike i dini dhe i njihni fort mirë. Ndaj, i vetëdijshëm për një moment kritik në cilin ndodhet sot Shqipëria, ndodhet vendi, ndodhet demokracia. I vetëdijshëm për zhgënjimin, dëshpërimin e mbar shqiptarëve që prisnin ndryshimin me 25 prill, ju shoh po kështu se këtyre ndjesive që i kemi përjetuar gjithë secili e gjithë bashkë, po i lë vend edhe zemrimi ligjshëm për këtë padrejtësi. Zemrata e njerëzve që janë futur në një betejë me të drejtën dhe për të drejtën, zemrat të cilën kam ardhur t'ju ftoj ta kthejmë në një fuqi goditse, në një fuqi vendimarrëse dhe për ta çuar deri në fund betejën e nisur së bashku. E dim fare mirë memorien tonë historike se kundërshtari ka përdorur nga të gjitha pozitat, qeverisjes apo të opozitës, hile, dredhi, padrejtësi. Kur nuk është derdhur barbaria në mënyrë kaq kapilare mbi demokratët e Vorës, Bërxhuës dhe Prezës dhe mbash Shqipërisë si kësaj rrade. E pra nuk jam këtu për të bërë katalogun e kësaj masakre, i cili është dokumentuar institucionalisht, i cili është qartësuar deklaratat paraprake të OSB-së Odirit, por jam këtu për t'ju thënë që pavarësisht për këtyre padrejtësive, pavarësisht për kësaj masakre zgjedhore, ju, demokratët e Vorës, Bërxhullës dhe të Prezës, zgjodhët të qëndronit. Nuk ju detyroj askush, mund të kishit vendosur dhe ju të largoheshit, apo të mbylleshit në shtëpi, apo akoma më keq, si që bëri ndo kush, duke shkelu mbi sakrificën, gjakun dhe djersën, e demokratëve të shiste shpirtin të kundërshtari. Por ju nuk jeni të tillë. Ndaj dhe 25 prilli, ndonë se në nëzori përbal, jo një kundërshtari politik, për një armikut egrë demokracisë dhe të shqiptarve, nuk arritit në ullë të kokat, sepse ju zgjodhët të qëndronit e të bënit betejë, dhe falë kësaj betejë, pavarësisht prej masakrës zgjedhore, e cila është shumë fish më e madhe se gjithçka që Shqipëria ka përjetuar në 8 vite dredhi, padrejtësi, arrogancë, dhunë sistematike dhe shtet të rënë në duart e mafias në pushtet, ne dolëm më të fortë dhe më të mëdhenj, që ne dolëm nga kjo betejë përsëri si forca e vetme morale dhe shpresa e vetme shqiptare për ndryshim. Sepse askush prej jush nuk ju përgjigj antivlerave, krimeve zgjedhore, po shtërsive të kundërshtarit me tjetër monedhë. Për kundrazi, ne zgjodhëm të shkojmë të qytetarët pikrisht si zgjidhësit e problemeve tyre, me zgjidhje të faktuara përmes realizmit, pra vërtetësisë që buronte nga fakti që kishim më shumë se 4 vjetë, ku pranë tyre dhe me ta njohëm dhe prekëm hallet e çdo kujt. Këtu, në këtë bashki, shtëpi më shtëpi, në qytet e në fshatat e kësaj zone, në sipërmarrjet e vogla e në ferma, si kundër anëmban Shqipërisë. Partia Demokratike
doli nga kjo betej më e fortë dhe më e madhe në bindin tim më të thellë prej dy faktorëve kryesorë. Spari, sepse ka qenë, është dhe mbetet parti e vlerave, parti për shqiptarët dhe shqiptarëve. E ndaj shqiptarët në ndoqën, sepse e besuan dhe e besojnë, se betejen e bëm dhe do të bëjmë për ta. Prandaj nuk ka gëzim në kampin kundështar, sepse e di që nuk ka vjedhur thjesht fitoren tonë, por ka vjedhur aspiratën e shqiptarëve për ndryshim, ka tjetërsuar vullnetin dhe shpresën e tyre për ndryshim. Dhe se gjurmët e këtij krimi ndodhen kudo të shënuara, jo thjesht dhe vetëm në institucione, por në mendjet dhe shpirtat e gjithëve atyre që besuan dhe kërkuan ndryshimin. Dhe së dyti, sepse pavarësisht gjithë përpjekjeve të kundështarit për të na përçarë, jo sot, po sot e mot, që në muajt e parë të lindjes kësaj partie, janë thyer njëra pas tjetrës si shkopinj. Bashkimi dhe vlerat janë dy faktorët që Partia Demokratike ka dalë nga gjitha sfidat. Ballart janë dy faktorët, sepse me 25 prill, në vend që të gjunjëzoheshim, në vend që të zvarriteshim, në vend që të përgjysmoheshim, dolëm të fortë, të bashkuar dhe të vendosur. Shkaku sepse masakra e 25 prillit jo vetëm nuk na përgjysmoi, po na rriti numerikisht, politikisht dhe moralisht. Dhe na ka bërë më të gatshëm dhe më të aftë për të bërë gati për ta çuar deri në fund misionin që kemi marrë para shqiptarëve. Sepse rruga e kundërt sot do të ishte rruga e barazimit me të. Dhe në fakt ky është një nga dy hilet që ai po përdor. Djallëzia e parë është na barazoi. Dhe si mund të ambarazoj, duke në ashtrirë dorën e bashkëpunimit pa kushte. Pra pasi ka vjedhur shpresën e shqiptarëve për ndryshim, pasi ka tjetërsuar votën e tyre, na bëj pjesë të vjedhjes, pra të na mbyll gojën, e të na ndalë misionin që është vetëm i ynë dhe që vetëm ne kemi këllqet për ta çuar deri në fund. Dy gjërat i kemi të qarta asaj përket qëndrimit tim, sot si kryetari i Partisë Demokratike dhe nesër me besimin tuaj për të vazhduar betejën. Një, rezultati i 25 prillit, tjetërsimi vullnetit të zgjedhësve shqiptar nuk do të njihet dhe nuk do të pranohet. Dhe dy, nuk ka bashkëpunim me regjimin e Edi Ramës, Tom Doshit me shok, por ka atë që bën çdo qytetar me dinjitet në Europë, çdo familje politike me dinjitet, ka përballje me antivlerat, ka betejë me regjimin deri në rrëzimin e regjimit, dhe deri në rikthimin e Shqipërisë në një vend me demokraci dhe me zgjedhje normale. Ndaj tani, i gjendur përballë këtij realiteti, ai po përpiqet dhe do vazhdoj të përpiqet, të shfryzoj çdo mundësi. Të jemi në ndeshje me njëri tjetrin, kjo që po bëjmë tani, është një nga vlerat që na diferencon me çdo parti tjetër, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Ballkan. Ai e ka kthyer partinë e tij në një stall lopësh. Ne bëjmë garë, ne bëjmë debat, ne bëjmë konkurencë, ne vendosim një antar një votë. Dhe ky është një avantazh i padiskutueshëm. Po brenda këtij avantazhi ka edhe një risk, për cilin jam shprehur dhe dua ta përsëris. Në kushtet kur me gjithë masakrën zgjedhore ka përballë një parti demokratike më të fortë, më të madhe se sa që fut në betejën e 25 prillit, hileja e dytë që do të përdor është përpjekja për të na kthyer këtë proces, po ndoshta edhe procese të tjera në një mekanizëm përçarje. Dhe me këtë kam parasysh fakti se dilemat, nëse 25 prilli ishte masakrë zgjedhore apo fitore Edi Ramës, të artikuluara pa thellësinë e përgjegjësisë që ka çdo kush prej jush që ka qenë në këtë betejë, mund të lindin fillesa një përçarje të re mes nesh. Sepse siç e kam thënë prej ditës parë në Këshillin Kombëtar dhe po e përsëris dhe sot, nuk mund të jenë të dyja. Nuk mund të jetë edhe masakrë zgjedhore, edhe fitore Edi Ramës. Është o njëra, o tjetra. Kush flet për 2025-ën është dorëzuar tashmë. Unë nuk jam dorëzuar. Dhe unë e di që ju s'jeni dorëzuar. E di dhe Edi Rama, që të padorëzuar, të bashkuar, të vetëdijshëm për arritjet, pavarësisht për masakrën zgjedhore, por edhe të gatshëm për të përmirësuar çfarë kemi ne në dorë për të përmirësuar dhe për të ecur me hapin e kohës,
pa diskutim që ne do të posedojmë akoma, në mbyllet procesit 13 qershorit, edhe vedien, edhe vendosmërin, për qenë mendjen darë dhe të vendosur për të quar misionin deri në fund. Dhe këtë mision nuk e kemi për veten tonë, se kemi për karriket tona, se kemi për karriket tuaja, e kemi për shqiptarët. Pushteti kur nuk ka qenë një qëllim vetvete për ne. Dhe leadershipi im në kryet Partisë Demokratike nuk ka qenë kur një leadership privilegji, as për vetet, as për ju, por sakrificash. E kush më mirë se ju, është dëshmitari këtyre sakrificave. Së fundmi, për tamtamet që duan të rishkruajnë historinë, mund kishim shkuar me 25 prill duke u zvarritur, siç kanë bërë disa simotra tona cilat s'ekzistojnë më, ose duhet marrësh një xham zmadhus për t'i parë në kuptimin elektoral të fjalës. Ishin beteja dhe sakrificat që bën bashk, që i bindën shqiptarët, se kjo forcë politike ka mbetur siç ka lindur, për t'i shërbyer shqiptarëve dhe jo vetes, dhe prandaj na ndoqën përkundër masakrës zgjedhore me 25 prill. 25 prilli nuk zgjidhi asgjë. Njësoj si 31 marsi i 91-shit nuk zgjidhi asgjë. Janë zgjedhje pa zgjidhje. Ndaj, duhet ta them sot këtu, e në veçantit i drejtohem brezit të ri, sepse qendrestarët dhe themelues të Partisë Demokratike din fare mirë. Zgjedhje pa zgjidhje prodhojnë vetëm zmadhim të krizës. Është detyra jonë që kësaj krize t'i japim zgjidhje për mes zgjedhjeve me zgjidhje. Ka 91-sh, ka dhe 92-sh. 2021-shi nuk është fundi betejës tonë për ndryshim, nuk është fillimi një katërvjeçari, 2021-shi me njëherë, pas përmbylljes procesit statutor, është vazhdimi i betejës Partisë Demokratike, duke marrë me vete gjithë shqiptarët për përmbysin e regjimit, për demokracinë dhe për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Një orë e më parë, kjo është oferta me cilën vi sot para jush, kjo është kërkesa që kam për ju. A i na do të ndarë e të përqarë. Ju dhe unë e duan Partinë Demokratike të bashkuar e të pandarë. A i do që të ndalin betejen e të merimi me veten tonë. Unë dua të vazhdojmë betejen e të merimi me vetëm kundërshtar që kemi, armikun e shqiptarve, armikun e Shqipërisë, armikun e demokracisë, Edi Ramën dhe regjimin e tij. Deri në fund, deri në fitore, triumfin e demokracisë, triumfin e vlerave, cilin mund dhe do ta bëjmë realitet vetëm ne dhe vetëm të bashkuar.